Aktori francez Jean-Paul Belmondo i jep fund lidhjes me Barbara Gandolfin, ishte avokati i aktorit 79 vjeçar, që tregoi dhe shkaqet e fundit të historisë me 37 vjeçare belge. Barbara Gandolfi është marrë në pyetje disa herë nga hetuesit belg dhe francez në kuadër të një hetimi financiar ku përfshihet edhe ish-bashkëshorti i saj. Edhe Belmondo ishte marrë në pyetje në lidhje me një shumë prej 200.000 eurosh që ai kishte dhënë ish-modeles së Playboy. Hetuesit belg besojnë se ajo e ka përdorur aktorin për t'i zhvatur parat. Salma Hayek dhe Kate Moss shijojnë sfilatat në javën e modës në Paris. Aktoria dhe supermodelja britanike ishin ulur pranë njëra tjetrës për të ndjekur modelet në pasarel, por për shkak të pamjes së tyre të hoqën një pak vëmendjen. Në sfilat gjendeshin edhe bashkëshortët respektiv, si dhe stilistja e nderit Vivian Westwood. Carmen Electra është ndarë nga i fejuari Rob Patterson. Aktoria është single sërish pasi anulloi fejesën nga kitaristi i rockut, me të cilin kishte një lidhje 4 vjeçare. Ai kishte propozuar 40 vjeçares në prill të vitit 2008. Ndonse u raportua në muajin maj se marrëdhënia e tyre nuk funksiononte më. Lajmi është konfirmuar vetëm tani. Ndonse janë përpjekur të përmirësojnë gjërat, lidhja duket se nuk ka funksionuar. Rob është larguar nga shtëpia ish aktores së Baywatch dhe po qëndron me disa mikesha të saj. Electra u martua me yllin e basketbollit Dennis Rodman në nëntor të vitit 98 dhe kërkoi divorc në prill të 99-s. Në nëntor të 2003-shit ajo u martua me Dave Navarro, kitaristin e grupit rock Jane's Addiction, martesë që zgjati 3 vjet. Tradhia e të dashurës Kristen Stewart nuk e ka zbeur imazhin prej mashkullit të bukur të Robert Pattinson, aktori shpallur nga revista angleze Glamour, buri më seksi në botë. Për të katërtën herë radhë si protagonisti i Twilight ka qenë më i votuari, duke lënë pas në renditje emra të tjerë si Tom Hiddleston, Johnny Depp dhe Michael Fassbender. Në vendin e 5 renditet aktori Sherlock Holmes, Benedict Cumberbatch.